Nëse je kërnash, e ki e ki nxhe, hajde këtë të dula e je pe koment. Keme rollë të kujt, e denime këmë tje, dula në Facebook, po silën si kërmet. Që po vjen dulë boba me 400 hajduka, disa kërnoqa, prej loj e zhduka. Me gjikotin tem thjesht pa konkurencë, se kan menu që dula rrën pa existencë. Se po bojnë shumë komente, shumë më halipe, dula me dy misha ti nuk i hiqe. Alo që të në Facebook të përcjell komente, alo që të veç të komplimente. Luft me kërnot qas ma anin për kra, Albini qeveri hë, pecin ma ha. E po ta fjolen për ministrin peci, mos ke shkëm të se ti kun 2000 prej veti. Dula shë gjithë ka bashka te kthej shkryt, i ka edhe syzët po ma shumë për dërsyt. E mund me ndo t'i shka kështë aksidentalisht, nuk është shë i mirë kur dula bë me gisht. Nëse je kërnash, e ki gjep, hajde këtë te dula e jep pe koment. Keme rom të gujt, e denime këm e tjep, dula në Facebook po sile si kërmet. Nëse je kërnash, e ki gjep, hajde këtë te dula e jep pe koment. Keme rom të gujt, e denime këm e tjep, dula në Facebook po sile si kërmet.